ishte rruga, pasi rruga si zhvillim. Dhe rruga është gjithmonë në funksion të një ekonomie që zhvillohet. Në bas ndërtimeve kaotike të viteve 90, ne dolëm nga një sistem rrugor i përqasur për një ekonomi të tillë që ishte para viteve 90, pa në funksion të asaj ekonomie. Në bas viteve 90 nuk patëm një qasje, patëm një zhvillim kaotik. Në bas të disa interesave të caktuara të politikës, ekonomisë ose dhe interesa të vogla rajonale, u bë një zhvillim infrastrukturës rrugore pa pasur një shtyllë kurrizore. Me qasjen e qeverisë që nga viti 2013 e tutje, ne kemi filluar të investojmë në akse kryesore që janë dhe shtyllat kryesore të zhvillimit të infrastrukturës Shqipërisë. Ka një studim, nuk bëhen. Ka një studim, dhe është aksi veri jug, pra që quhet korridori Adriatiko-Jonian, dhe aksi lindje ose më saktë perëndim lindje në rastin tonë, që është korridori 8 në vetvete për dalë të Karavanës. Kanë qenë dhe projekte para 2013, se të vinte PS-ja në pushtetë. Të lutem. Kanë qenë projekte para 2013? Kanë qenë shtigje para 2013-s. Tani po bëhen autostrada, patjetër, sepse nëse do të flasim për shtigje, shtigjet ekzistojnë. Do ta shohim, po dakord. Shtigjet janë shtigje. Në shtigje kalojnë dhitë, në shtigje kalojnë mjetet e bujqësore, kurse në autostrada kalojnë zhvillimet ekonomike të një vendi. Si ka mundësi një autostradë që projektohet me një shpejtësi 120 a 130 km në orë dhe vazhdon lëviz me 60 km? Sepse kalojnë këto kafshët e shtigjeve. Se këto kafshët e shtigjeve. Sepse ju gjithmonë asnjë punë nuk e keni mbaruar, nuk them ju. Them institucioni, të lutem. Visi bashkë kemi kolegë dhe shokë. Këta mbaroj një lëkuri. Jo, pa nuk shkon. Nuk shkon, sepse... Po, ka të drejtë që nuk shkon, sepse nuk shkon dhe që në fillim, që në kratë rrugës ju projektuar për 120, usullën të gjithë, pra të vitet ku ndërtuan këto rrugët para viteve 2013, dhe ndërtuan çdo mundi në kratë se rrugë. Atëherë kjo rruga nuk u ndërtua, kjo rruga nuk u ndërtua me standardin e duhur që mos lejuaj ndërtimi në bazë të kodit 30 metra larg rrugës. U lejua, ndërto ku ndërtohet. Të lutem Aurora. Meqense nuk e qenë atëherë, nuk ka lidhje me ju. Kam jetuar në Shqipëri. Okej. Si s'kam qenë, kam jetuar në Shqipëri. Nuk ka qenë institucion. Ja, po siç është institucion, nuk merr vesh çfarë ndodhi. Pasti nuk e qenë institucion. Jo, po kam